Jemi ardhë prapa Gorenjes, i kemi një shtëpi të cilën jemi duke e ndërtuar. Është identike si shtëpit këtu që jeni duke i pa, këtu i kemi ndërtu, finalizu, shit, si të tilla. Nëse edhe ti dëshiron me e pas shtëpin si kjo, eja ta shkojmë para shtëpisë ku jemi duke e bërë finalizimin në detaj të sajna. Shtëpin tani veç jeni duke e pa që ndërtimi i vrazhd thuaj se ka përfunduar. Ne do ju tregojmë në rendera tash se si duket në finale. Po ashtu veç e pat live ndërtimin e sajna. Kjo është parcela prej 3.5 ari, shtëpia i ka 220 metër katror, është përdhesa plus një kat, në total është qëndrimi ditor, kuzhina, 4 dhoma gjumit. Është mundësi ideale që shtëpin për nga brenda e keni mundësin ta finalizoni sipas dëshirës, ti përzgjidhni me pllaka, me dysheme, me laminat, me sanitari, me çdo gjë, por e keni edhe një mundësi ku organizimin brenda mund ta riorganizoni nëse diçka doni me hek me shtu nga ajo që është në bazën e projektit. Çmimi për metër katror është 1250 euro. Shtëpia vjen e finalizuar dhe me çelësa në dorë, prej pjesës të oborrit e deri në detajin e fundit nga brenda. Krejt çka duhet është një telefonat dhe vjen e blen shtëpin tuaj të re prapa Gorenjes.